Nuk flas sot dhe duam një kuptimin tuaj që mos flas as për qeverinë teknike, as për datën e zgjedhjeve, për një arsye shumë thjesht, se kam dy ditë që pres vendin dhe orën për të folur. Nuk kam orë, nuk kam vend. Shpresoj që ta kem orën dhe vendin, kudo qoftë, unë preferoj në çadër, po s'ka asnjë problem po të jemi diku tjetër, dhe në çfarëdo formati që tjetë. Vetëm për vetëm, me shok bashk, me aleat, pa aleat, me të gjitha aleatët, si tjetë. Kjo ishte ftesa e radhës që kryeministri Rama i bëri kreu të opozitës Lulzim Basha për të ulur në tryezën e dialogut, ndërsa përpjekjet për të thënë shqiptarve se nuk ka zgjedhje pa opozitën janë të paguara. Sipas kryeministrit, në thelbi i qëndrimit ill është jesharak, pasi opozita është e lirë ta zgjedh vetë rrugën e saj. Përpjekja për të thënë shqiptarve se pavarësisht gjithave, zgjedhjet pa opozitën nuk mund të bëhen, është një përpjekje e sponsorizuar, e paguar. E paguar mbi dorë apo në dorë, e paguar me para apo me peshqeshe, për të treguar një të pavërtet që në thelbin e vetë është qesharake. Kjo nuk është një përpjekje për të mos hyrë në zgjedhje, u shpremët e i kryeministri, por një përpjekje për të penguar Partinë Socialiste për të futur në zgjedhje. Dhe në thelb, kjo nuk është një përpjekje për të garantuar zgjedhje të lira dhe ndershme, nuk ka një përpjekje për të ndaluar opozitën të në zgjedhje, por kjo është i përpjekje për të mos lejuar Partinë Socialiste të hynë zgjedhje. Sa i përket çadrës opozitës, kryeministri Rama deklaroi se PD nuk e ka hallin tek zgjedhjet, por po përpiqet me çdo kusht që të bllokojë miratimin dhe zbatimin e vetingut. Çadrës nuk i dha jetë përpjekja për të pasur zgjedhje më të mira. Çadrës i dha jetë frika nga vetingut.